Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk do ju mashtroj në më. Ja si të zbuloni nëse djathi që po blini është natyral apo me nisështë. Manipulimi i djathit me nisështë është një fenomen jo i radhë. Djathi pa dyshim është një nga produktet që nuk mungon asnjëherë në tryezën e çdo familje shqiptare. Tregje, konkretisht në pikat e bulmetit, gjejmë djathara të llojeve të ndryshme. Djathëdhije, lope ose dele, nga zona të ndryshme të vendit, sipas të cilave varion edhe çmimet. Por sa cilësor është djathi që ne blem në bulmetin ose në bagjon e ndryshme të vendit? Nuk janë të pakta rastet kur djathi që tregtohet në bulmetore të ndryshme në të gjithë vendin është i falsifikuar, ose thënë ndryshe, i përgatitur me nisështë dhe jo natyral. Në shumicën e rasteve, djathi që ata tregtojnë vjen në pikat të ndryshme të bagjos pa pasur të shoqëruar listën e përbërësve apo pa thënë ndryshe etiketën. Ata e blejnë atë në fuqi dhe e ndajnë atë në pjesë të përshitjen e konsumatorve. Manipulimi i djathit me nisështë, çfarë ndodh? Manipulimi i djathit me nisështë është një fenomen jo i radhë. Sipas të dhënave, në shumë raste të prodhimit të djathit, përdorin nisështë për të rritur sasinë e djathit, në mënyrë që kjo të ketë më pak kosto dhe cilësia e gjithashtu e tij është shumë e ulët. Por jo vetëm kaq, problemi është edhe sasia e lartë e nisështës në përgatitjen e djathit. Prodhuesit e djathit në shumë raste përdorin sasi të lartë të amidonit, pra nisështë, duke e përzier të më qumësht në përgatitjen e djathit. Kjo i ndihmon ata të prodhojnë sasi më të madhe të djathit në kosto më të ulta, duke ofruar në treg djath artificial dhe jo natyral. Por si ta dalloni cili është djathi i cili duhet të përdorni? Ka një mënyrë për të identifikuar nëse djathi është natyral ose jo. Mjafton që secili prej jush përpara se të blej sasi të duhur të djathit, që thojnë që preferoni të blej më pak një sasi më të vogël, qoftë edhe 50 gram. Më pas, për të provuar nëse djathi që do të blini është natyral ose jo, përdorni të hidhni mbi të 3 pika me jod. Nëse sipërfaqja e djathit të cilën ja hedhur pikat e jodit e rësohet shumë, atëherë do të thotë se djathi është përgatitur me sasi të lartë të nisështes. Kjo mënyrë do t'ju ndihmojë për të bler djathë cilësor dhe të shëndetshëm. Kjo është një nga metodat e thjeshta në kushtet e shtëpisë, por sigurisht analizat laboratorike janë ato që dallojnë vërtet cilësinë e djathit. Ndaj herën tjetër që do të blini djathë, kujdesuni që të mos blini djathë artificial me përbërës të lartë të nisështes. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Por cilat janë dobitë e djathit për shëndetin? Lajme të mira për ata që adhurojnë në djathin. Shëndeti i zemrës suaj nuk do të rrezikohet, por kjo nuk do të thotë që ju mund ta teproni me përdorimin e madh të djathit. Këtë e demonstron një studim i ri i bazuar te ushqyerja në Francë, që tradicionalisht identifikohet për konsumimin e shumtë të djathit. Rëndësia e djathit në ushqim. Tërheqëria e djathit është gati 100%. Organizmi përdor lehtë proteinat nga djathi, më shumë lehtë se sa ato të qumshtit. Gjatë prodhimit të djathit, pjesa më e madhe e laktozës mbetet në hire, ndërsa ajo që mbetet në djathë transferohet në acid laktik. Prandaj djathi u rekomandohet njerëzve që kanë probleme me tretjen e laktozës. Djathrat mund të përmbajnë edhe kultura probiotike. Prandaj në bazë të kësaj mund të klasifikohen ushqime funksionale, sepse përdorimi i rregullt i djathit ka efekte pozitive në gjendjen shëndetësore të organizmit të njeriu. Dhojet e djathrave. Djathrat për nga përbërja yndyrore ndahen në shumë të yndyrshëm, me plot yndyrë, me yndyrë mesatare, me pak yndyrë dhe pa yndyrë. Djathrat me përbërje të tyre kanë edhe veti yndyrore dhe proteina. Proteinat janë ato që përcaktojnë fortësinë e djathit. Sa më shumë proteina, djathi është më i fortë. Por nëse djathi ka shumë yndyrë, ai nuk do të jetë i fortë dhe përkundrazi, sasia e madhe proteinave që ka. Në bazë të sasive të materies së thatë, yndyra dhe proteina, ato ndahen në shumë të fortë, gjysmë të fortë dhe të butë. Kualiteti i djathit. Gati është e pamundur që në kushtet e sotme të prodhimtarisë industriale e bashkëkohore, në treg të mos paraqiten djathra të dëmshëm për shëndetin e njeriu.
Të gjitha mangësit janë të dukshme. Djathrat e fortë bëhen të butë, çajën shpejt, djathi ndron shije dhe aromë. Prandaj djathrat të tillë nuk duhet të përdoren në ushqime. Zgjidhni djathin që duhet. Me qëllim që mund të gjenim në larmin e ofertave të djathrave në tregun tonë, është më rëndësi të dini karakteristikat kryesore të djathrave. Mos lejoni që çmimi të përcaktoj shijen tuaj, por njihuni me teknologjinë, me cilësinë dhe përbërjen e dhojeve që keni zgjedhur të konsumoni. Cilat janë përfitimet e djathit në shëndet? Djathi ju ndihmon të qëndroni në formë. Kjo ndodh falë substancës të quajtur Butyrate, që gjenden në shumë lloje të djathrave. Studiuesit këshillojnë konsumimin e djathit pasi ai ndihmon në forcimin e metabolizmit. Djathrat që kanë sasi shumë të lartë të kësaj substance nxisin stomakun të prodhojë sasi të lartë të substancës, pra kemi përfitime të dyfishta prej djathit në këtë rast. Djathi mund të ndalojë parandalimin e shfaqjes së sëmundjeve. Nga një studim ka dalë se pikërisht sasia e Butyrate që gjenden te djathi mund të mbrojë zorën e trashë nga shfaqja e kancerit, dhe gjithashtu redukton inflamacionin që dëmton zorën e trashë në kalimin e kohës. Djathi ndihmon në forcimin e masës muskulare. Djathi është shumë i pasur me proteina, është një zgjidhje e shkëlqyer për të formuar muskuj. Kjo pasi proteinat janë të përbëra nga aminoacide, që janë elementet që ndërtojnë indet e muskujve. Djathi është i shëndetshëm për kockat. Duke qenë se djathi përbëhet nga qumshti, ai është i pasur me kalcium, gjë që do të jetë shumë e rëndësishme për kockat tuaja. Dietologët thonë se konsumimi i vetëm 28 gram djathë parmigiano ju jep 336 mg kalcium, dhe është një sasi e mjaftueshme e sasisë së nevojshme ditore që trupi ka kalcium. Te meshkujt e rritur, sasia e nevojshme e kalciumit është 1000 mg në ditë. Djathi është i shëndetshëm për dhëmbët. Kjo është fal përmbajtjes e kalciumit dhe fosforit. Këto dy minerale luftojnë acidin laktik që gjenden në gojën tonë dhe pengojnë atë që dëmton smaltin, i cili shërben që në mos ndihmë dhimbje gjatë ngrënjes dhe pengon prishjen e dhëmbëve. Djathi mund të parandalojë shfaqjen e diabetit. Ekspertët besojnë se kjo ndodh për arsye të substancës Butyrate, e cila ndihmon trupin të përdorë insulinën në mënyrë më efektive. Kjo për sa i përket kontrollit të nivelit të sheqerit në gjak. Edhe persona që janë alergjik ndaj nënprodukteve të qumshtit mund të konsumojnë disa lloje të djathrave. Kjo është e mundur, pasi në prodhimin e disa llojeve të djathit, si parmigiano dhe mozzarella, e gjithë laktoza e qumshtit hiqet plotësisht, dhe djathi mund të konsumohet pa probleme nga të gjithë personat. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqët e tu. Por çfarë do t'i ndodhë organizmit tuaj nëse konsumoni djathë çdo mëngjes? E kush nuk e do djathin? Shqiptarë sidomos e konsumojnë më së shumti. Një fetë djathi e shëndron në sallata ose në vakte më të mërzitshme të një gostie të shijshme. Djathi edhe në të kaluarën ka qenë nga produktet e bulmetit më të rekomanduara nga mjekët, për shkak të vlerave shëndetësore që ai përmban. Por e kishit menduar ndonjëherë se kur është koha më e mirë për të marrë të gjitha vlerat e tij? Duke qenë se është një produkt që konsumohet gjërë, nuk është të menduar gjatë se cili vakt djathi ka potencialin e tij më të madh. Mëngjesi është vakti më i përshtatshëm kur trupi ynë përfiton më shumë nga vlerat e djathit. Ai është shumë i thjeshtë për t'u tretur. Djathi i bardhë është produkti i bulmetit që organizmi ynë e tret me lehtë. Falë strukturës së tij, enzimat e stomakut arrinë ta shpërbëjnë në shumë më shpejt dhe në të njëjtën kohë lehtësojnë përthithjen me mineraleve që ai përmban. Një vlerë tjetër është duke qenë se ka veti antiinflamatore. Ai ndihmon shumë në tretjen e të gjitha personave që janë intolerant ndaj produkteve të bulmetit. Djathi i bardhë ka 21 gram yndyrë në çdo 100 gram, duke çuar këtë produkt në shkallën më të lartë të klasifikimit të ushqimeve mirëbërëse. Se ky djathë konsumohet në mëngjes nga persona që kanë probleme me kolesterolin, a i ndihmon në ruajtjen e një ekuilibri të shëndetshëm të përthithjes së yndyrës gjatë gjithë ditës. Përveç sasive të konsiderueshme të kalciumit, djathi i bardhë përmban edhe proteina. Të gjithë ekspertët dhe mjekët këshillojnë këdo që mëngjesin të apësurojnë me sasi të proteinave. Nga ana tjetër, ato japin organizmit tonë shumë energji gjatë ditës
duke i qenë jetësore për shëndetin e muskujve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.